Onoke më mbytëm, ishte klithma para se të jip të shpirt si pas dishmitarit të pranishëm në vendjarje dhe mikut të lear kurtit. Kreu i pëdë, Stali Berisha, hedha kuzat të fort të ndaj e nda ramës, Bledi Quqit dhe Ardi Veliot, se janë autorët e mashtrimit publik të vrasis Lear Kurtit. Si pas të shkrej ministrit, 32 vjeqari u vra për herë të dytë nga qeveria shqiptare me manipulimin dhe mohimin e së vërtetës. Viktima u deklaruaj dushim për delinquent me urdhër të dirams dhe bledi quqit. Ardiveli u deklaroj se policia e qoj të gjallë në spital. Me urdhër të dirams dhe bledi quqit, një lojësin shpelat e mafjes me u bëmë me super urgjensë kundër me ligjit autopsia, vetëm-vetëm për të fshehur të vërtetën. Me urdhër të diramës dhe, dhe të blediquchit, u gjetë qesja plastike me drogë në stomakun e viktimes. Me urdhër të diramës dhe të blediquchit, u thasa i vdikë nga vërdoza. U vra për zdyti. Gjithashtu, gjatë deklaratës për mediat, Perisha i bëri i qeverisë që verisit dhe, dhe, dhe kërkesat e pedagogve dhe të plëtsojë kërkesat e tyre. Rogat e pedagogve të universitetet tona së mund tjenë as njerë dhe kur me tullë se ato të prishtinës. Se bugjeti shkencor do të shumë fishohet, se gjdo student do të marë të pakte 100 euro subvencion për shtrejtimin e jetës në kushtet e sotme. Se liria akademike, se komisart, kancelart famzi dhe antart militant të bordeve do të largohen me njerë nga universitetet. Ishtë krej ministri u bërë një apel të rinjve shqiptare që të protestojnë për gjendjen ekonomike të vendit për ikjen e të rive, për papunësin, mungesën arsimit dhe shëndecis.